Faleminderit shumë restorant Baresha për ushqimin super të shijshëm që mjekë tanë artista sot e shijuan me një ushqim që me të vërtet kishte art brenda vetës. Një kujdes i veçantë, një shërbim i veçantë, shije fantastike dhe natyrisht që ishte specialiteti ma i mirë i darkës tonë. Faleminderit shumë Klinika Gjermane që rritet me neve, faleminderit shumë Spitali i Përgjithshëm Rezonanca 2, Spitali i Përgjithshëm dhe Spitali i Varësive Rezonanca 3, faleminderit Klinika Psikologjike Visar Sadiku, faleminderit Mia Home për kuzhinën tonë, faleminderit Visari Home për perdet dhe të pijet që gjithmonë jeni kujdesur që t'i kemi dhe faleminderit Lena nutricionistja jonë për ushqimet më të shëndetshme që gjithmonë kujdeset. Kjo ëmbëlsirë që është këtu, që do ta shijojmë pas xhirimit, është e gatuar dhe është një prej recetave më të shëndetshme të ëmbëlsirave që Lena natyrisht që do ta ndaj me juve edhe në faqet e saj në Facebook, Instagram dhe TikTok. Mos.